Bismillah, alhamdulillah, ve salatu ve selamu ala Rasulillah, ama ba'd. Isa alayhi salam ishte momenti veçantë dhe mrekulli kur foli në djep, në krahë dhe në nësti. Pas kësaj, nuk kanë dhe një transmitim që të tregoj se Isa alayhi salam ka folur. Pra e folur e ti në djep, në vetë vete, ka qenë mrekulli. Mrekulli pra të si fmi, po një kosirë që do t'ishtë në të ardhë një pejgamberi Allahu subhanu wa ta'ala. Dhe pas kësaj një fjallë, siç, pra, nuk të regoj se ka folur vetëm se në atë periud ku flasin fëmijët përgjithisht. Sa vjeç flasin fëmijët? Një gjys, dy e gjys, tre, dhjetë vjeç, varë, se ka dhe fëmijë që flasin shumë vonë. Në regull, pra, ka qenë mosh mesatare se për se bërë shakaun, rrët dy vjeç. Mërjemja ishte e cila kujdesi për Isajn a.s. Dhe kujdesi e vetë me tashmë, dhe kishte një problem. Mërime nuk ka qëndruar në një vend të vetëm. Mërime ka shkuar në vendet të ndryshme, shprungulej her pas here, pasi që kishte frikë se mos i bënin dëm dhe keq Isajt a.s. për shkak të ngjarjes që ishte ngjarje madhështore, nga një anë ishte mrekulli, nga ana tjetër akuzonin për diçka që se kishte bërë në vetë vete, pra për një vepër të keqe. Disa mi fjallos ato i trajliatet, transmitim të regojnë se Isaja a.s. fëmirin e ti e kaloi në Egjipt, mi se si që në rrëfenjet biblike, por se ne nuk është se dim shumë nga fëmiria e ti. Pra për Isaja a.s. nuk dijet vetëm se pak. Delari ngrot aty apo delari ftot? Ngrot, alhamdulillah. Mirë. Deri në moshën, tregohet deri në moshën 13 çka? Vjeçare. Në moshën 13 vjeçare, kthehet sërish në Kuds apo në Jeruzalem, Isa alayhis salam së bashku me nënën e tij dhe vendosen aty. Ku Isa alayhis salam fillon dhe të marrë mësimet rreth Teuratit. Pra fillon mëson në fenë e Musait alayhis salam. Shkonte normalisht tek mësuesit më të mirë të Teuratit, dhe mëson të prej tyre dispozitat e librit të Allahut subhanu teala. Nga gjithë fëmijët e tjerë, pa tjetër që Isa a.s. dallohej në gjithë shka. Dallohej në moralin e ti. Dallohej në adhurimin e ti. Dallohej në përkujdesin e ti ndaj nënës vetë. Ishte i sjellshëm me mamin e vetë si nuk ishte asë një fëmijë tjetër. Dallohej gjithashtu për dije dhe për urtësi. Pra, kishte një pjekuri dhe një dije Isaja a.s. sigurt ishte burr i madh. Sigur ky kishte kaluar 40 e ca vite jeta, unë kuptoj dhe kishte grumbullu, sili si një njeri pjekur i madh me mosh, pra nga urtësia që kishte, edhe pse ishte akoma fëmi i vogël. Ai shkonte çdo ditë tek mësuesit, mësonte Teuratin dhe pastaj kthehej sërish tek nëna e vet. Ndonjëherë lumt edhe me fëmijët e tjerë dhe tregohet për Isajn a.s. se kur luante me fëmijët, kjo është nga rrëfenja, pra nuk është se ka në një bazë sikur. I thosht e fëmijëve se që kishin në qef në natë e tyre, për shembul. Ma i thosht e njërit, ma mjëtë kam qefur marmalatën apo atë, se marmalata apo reçelin atë ko ishte, sikur me qenë sot si shkeni të shokolata. E ka fshirë po thimi pas divanit. Mamaj nuk donë të në kuptimin që si thonë e runë të përmiqët. Fmijët i thoshtë, mama, du buk me marmalatë, ku këtë ishë në shpi, thoshtë, gënjesh në ato në kuptonë. Thoshtë, që marmalatë, s'ka marmalatën, po ke marmalatë dhe ke fshef në rafa divanit. Oh, i thoshtë, jo. Po s'mu ka pa kush me vetën e vetë, s'mu ka pa kush kur e kam qef, nga e ka morë vesh ky. Kush të regoj ty? Më të regoj, tha Isa i biri me rjemës. E nonat nga që u bëshin me rakë, një gjoni, mos të rini më matë, se ajo është qënë që, si thonë, ju prish moralin. Ishte vetë nona që gënjente dhe i kërë i thoshtë ati pasaj kujtese të prish moralin, sepse Isa a.s. tregonte ato sekretet e shpisus, ato mësak gjërat që fshihnin në shpite të tyre. Mirë, një dy gjërat vogle, inshallah, përfitime dhe, po, diçka që desha theksoj, është se Isa a.s. që është i vogël, falte namazin. Herën e kaluar, nëse më kujtohet mirë edhe nëse ju kujtohet mirë, kemi videon dëshmitar, çfarë ndodhi? A ju pyeta që
Dua që se cili për jush të prekupohet të fali namazin regullisht? Hamza, sa për jush e kanë fillu namazin të falin regullisht? 5 vaktet. Mirë. Kush për jush i ka fal 5 vaktet? Sot mos e ngri dorën. Kush për jush i ka fal 5 vaktet sot? 3 vakte apo 4? 4. Sa për falem akshamin, kështu që 5 vakte akoma si kemi mbaruar për sot. Mirë, Allah është shpërblet. Isa a.s. ishte ndryshe nga fëmijët e tjerë, sepse ishte pikrisht lutja që i kishte bërë gjyshja e ti. Kujti kujtoj, qka ishte kjo lutje dhe kush ishte gjyshja e ti? Ha, kënë harruat, të ja pak ndim. Nëna Marie me skurpato, zoqë që ishte në degë, dëshiroj që të kishte një fëmijë, dhe i premtoj Allahut nëse do të Michel qose më furnizon këtë fëmijë, unë do t'ja dedikoj shtëpisë tënde. Ju kujtohet kjo historia? Ha? Si lindi Mariam alayhi salam? Radi Allahu anha. Ha. Kur shkoi atje? Po. Mashallah. Urdo? Kur shkoi te ai? Jo, jo. E keni harruar. Në që se ju kujtohet, para shumë kohë që tregova historinë e Merjemës, para shumë kohë, para ca ditësh. Ku gruaja e Imranit, që ishte krye prifti, nuk ishte fmi, për një kohë gjatë, dhe kur pa harabelat që si thonë kujdeshin për dhejtje të tyre, tha o Zot, nëse me odhëron një fmi, unë do t'ja dedikoj atë, si thonë, ose këtë fmi do t'ja dedikoj shtëpisë tonë dhe të shenjë. Dhe çfarë ndodhi, Allahu i lartësuar ja pranoi atë kërkesën dhe e furnizoi me një fëmijë dhe tha, ky fëmijë që është mbarkun tënd o Zoti, do t'ja dedikoj shtëpisë tënde të shenjtë. Dhe kur lindi vajzë, tha, o Zot, linda vajzë, se ajo mendonte se do lindte djalë. Ju kujtohet? Dhe pastaj shkoi e çoi tek shtëpia e shenjtë që hodhen ato lapsat në ujë, ato shkopin në ujë që rridhin kundër rrymës. Keni bot delete komplet shu, shift plus delete, tak? Mirë. Ndoshta, po. Gjyshja e Merjemës ka qenë... Mirë. Gjyshja e Merjemës ka qenë... Gjyshja e Isajt a.s. ka qenë mami Merjemës. E cila me ndohet se quhej Aishje. Jo Aishe, po. Ashia, as vetë nuk e shqipte do të emrin të mamë. Rëfenjat e krishtera thonë që e ka pasur emrin Elisabeta. Qëndrim ke baza, ajo bërë një dua Allahut të lartësuar. Tha, o Zotim, mbroje, fëmijën tim, dhe pas ardhësit e saj nga shejtani i mallkuar, dhe Isaja a.s. ka qenë fëmijë ndryshe nga të gjithë të tjerët, sepse shejtani nuk mund të t'i bënte dot asnjë gjë të keqe atij. Dhe prandaj dhe Isaja a.s. si thon ka qenë njëri shumë i mirë, shumë i hajrit, shumë pozitiv, sepse shejtani nuk afroi dot që t'i shtinte apo t'i hirte mendime të këqija apo të trazonte atë. Në rregull. E mbylli me kaq inshallah që të tregojmë një histori tjetër. الله يشفي لك يا ابو لقولي هذا استغفر الله لي ولك